shikoni koalicionin për DLSI, do jeti for për balë Parti Socialiste? E, mi shpëtoj Shqipëria doli nga situata. Shpëtuam për Zotë, shpëtuam. Shumë, tani e fitë mendje. Tani e ecë Shqipëria dhe... Kemi pasur pushteti, kemi njohë. Absolutisht. Ata ishin koalicion një, dhe, gjera bëllaliqe. Ska lezet me, nuk ka lezet me. Tur të kemë, tur. E majta fitan. Prapë majta? Da. Edhe se ka koalicion të një? E majta, është. Pra e një përpartin socialista? Pa. Shumë. Bile e bënë vënë, ta këshin bënë më shpejt. Bashkimi bënë fuqinë? E, po. Ishim të kim dje me... me atë Albanën. Kë stacioni trenin, se aty e kam shpinu. Edhe? Do fitojmë pa tjetër. Fitori është pa disë. Jo vetëm për ne, për gjithë popullin, lere ne. Unë barë pensionin e i thëmë. Për popullin ka shku në zero, nuk manë fika ujma. Gjigoni, koalicionin për DLSI? Koalicionin qelbësira, dhe ka thënë Saliu. Si e ka thënë Saliu? Saliu ka thënë koalicionin qelbësira. E ka thënë këshua, bëja? Për ka? Po për ata, për ka e ka thënë? Për pësën me LSI-in. Ani për dëja me LSI-in. Lëse i ashtu breth, njëra ndej, ku gjene ha. La masha muti, po hikë. A do jeti forë për balë partë socialista, po jo? Socialistja... edhe mund të fitoj gjene, po jam bërë shumë ata, jam ledhë shumë qëllëpsire. Bashkime në Parti Socialiste me atë... Jo, po doja u bashko me LSI-in? Po të bashkojnë. Mirë është, për të mirë në poplit me ndojnë dhe ata. Po ishala, dalin të vërtet të fjallë, se më shumë ka lafe, se sa shpresojmë, bëjmë me shpresë. Do e mundin Parti Socialiste? Këtë radhë e dirama duhet t'ikë, se e ka mush edhe balë nëjti, mirë është t'ikë. Shiko, oj bia jene, kjo jetë është me hile, një. E dyta, bëllë ka hongër rama, të lutëm shumë, bëllë ka hongër rama, po të drëzoj me qefë, të drëzoj vetë, nuk është puna me ashtu, por bëllë ka hongër nuk është për atë punë këj rama, të lutëm shumë. Marta prutë zoti. Ndërë gjithë. Më ka dikë një këllë me socialistin. Shparë është ajo punë? Ne si popullë e njëmë që ajo rritë ullëvisë. Si thotë ti si gazetare? Si thotë ti si përna popyqën ne? A jinët dakord në që ajo të luë i samë mi onë mi tjetër? Po ju votoni partijë, nuk votoni... Votojmë partijë, po qërë partijë e të votojmë? Në shimi duhe dhe në halë që qërë partijë e të votojmë pare. Mas një s'kina besim. Si jere e më kupton që du me thani, LSI-ja është bashkuar me PD-n. A do fitoj për balë Parti Socialiste këtë era, po jo? Nga shërri me PD-n imi dakord, në kështë që në për demokraci jemi. Ne si imi bjetër në nuk imi tjep. Unë jam demokrat i flakët. I kësaj puna e kam qenë gjithë i jetën. Deri kësho me jetë. Qësh në bashkëpunim me LSI-n, ne demokratët nuk do votoj mo demokratiken. Pik. LSI-ja nuk është asocialiste. E të bëjnë qatë dunë. A më në kuptek. A që është bashkuar me LSI-n nuk e voton mo? Demokratiken jo. Pse? Pare. Që voton parti, nuk voton parti. Ore, nuk e du mo partia demokratike dilë të si që ka qenë dalë balë për balë a dy. Me këte fitonë. Fiton e vetëme, jo mu ngërku me kolon kusur. Fiton e vetëme, s'ka nevojt këtë njërë. Ajo sështë asë në koalicioni e. Ajo e majtë, kjo i djatë. Ne imi djatët, ne shqyqyur si e padëma dhe të shi këthet dhe ajo e majtë. Fi. Po që koalicioni, mashtërime, hajdo dhe në gjithë. Shmerëm me politikë. Po një mendim. Që të temë, jam anti.
Pe vendimin, jo nuk është i fortë më, ja. Po po. As një mësmi top, sa interesojnë shumë, po. Ne jemi pensionista. Një, do fitoj. Unë nuk me e farë me politikë, sepse s'ka mosh ma për politikë. Për mu ka përëndu gjithka, po në? Një opinion, politikë. Pa të qenë pyte dhe i tjetë aty hasish, po. Po them këtu që një herë mund të rrenë, dy herë mund të rrenë, po besosh prapë është tepër e vështirë. Dhe më thënë e fajë është joni që besem, e është besoj e s'kima. Në varit është që të thëmë. Ka një mendim. Një mendim, kusht jetë për këtë popull më i mira i ta mori. Me fe, me zot, me prejnime gjitha. Kjo është më i mira, se populli ka nevoj për një qeverit shumë të mirë. Ta si më prebu po një biset gogja e gjërë dhe mua më pëlqevi njeri nga ato gazetaret Bushati dhe tha që kjo koalicion është një marveshe që njerëzit i qorientor për ata që do votojnë, për qarë syem. Sepse ato thonë, po votove për PSD-n, njësoj se ke vetuar dhe për LSI-n. Kështu që e kam fjallën që do t'i bje reputacioni PSD-s. Dhe njerëzit kanë konfuzion brona vetës që atëhere po votën, bëj njësh një parti, bëj e qka që duhet bësh koalicion. I dajnë fund edhe, kjo është version e im, nuk e di në. Do jetë grumbullimi i forcave të shteruara,